Fundi i djetorit do tjeti ëmbël për 5 shenja të zodiakut, parashikimi i astrologëve. Si pas astrologës, data 14 djetor dhe në 31 djetor do të ketë me 5 shenja përfajsueset të zodiakut që do të ke një fatë mrekulueshëm në të gjitha sferat e jetës dhe pse jo, pak më shumë në pjesën e prosperitetit dhe e mirëshenjes familjare. Këto shenja janë kaq të favorizuara nga fati këtë muaj të ftohtë të dhjetorit, sa që çfarë do lloj dëshire që do të kenë apo çfarë do lloj gjëje që do të duan të bëjnë jetën e tyre, në këtë muaj do të plotësohet. Por Meri nuk ka asnjë pikë dyshimi dhe i tregon më poshtë 5 shenjat me fatin bomb. Shenja e parë është akrepi. Akrepi është në formën më të mirë të mundshme dhe për një kohë të përshtatshme për biznesin. Data 15 është idealja për bashkimi e familjara apo dhe për lidhje dashurie. Dhe të duhet të keni pak fare kujdes me ushimin tani në muajnë e festave, pasi kanë fituar shumë kile për një muaj akrep akrepi cilin fakt do tishte një muaj i cili duhet të bjerë në pesh për këtë shenja astrologike dhe është tuaj se të shmë një person që e ka të pamundur për të realizuar këtë gjë. Dërsa shenja e dytë është shigjetari, Shigjetari ka papritur një qështje logarie e cilat mund në faktikish mund të ketë një fat të madh në këtë trajektore dhe në këtë drejtim, një çështje e lënë për gjysmë që duhet ta zgjidh tani. Në datën 18 dhjetor ka ardhur një lajm i mirë financiar dhe ka hyrë në jetën e shigjetarëve, duke u dhënë kështu mundësinë për të zgjidhur çfarë do borxhi apo dhe detyrimi, kështu që viti 2023 do të përfundojë plot gëzim dhe do të gjejë 2024 me prosperitet. Shenja e tretë zodiakale. Bricjapi Bricjapi ekonomist i shkëlqyer do ta ketë problemin në fillim të muajit, por ka një lajm të mirë në të gjitha zhvillimet e reja. Ndërkaq mundësi e mirë sepse do të marrin dhe një lajm të mirë në botën e tyre profesionale. Kjo do t'i lidh me faktin për 7 ditët e arshme dhe do të marrë një rritje në nivelin profesional të punës dhe pse jo një vënd shefi apo dhe drejtuesit madh. Kjo lidhe dhe me bonuse dhe ndryshimin e rogës. Shenja e katërt, ujori. Ujori duhet të ketë kujdes në qështjet e punës, duhet të marrë një vendim të rëndësishëm, nëse do duhet të hejsh dorë në punë. Por, fati, këshilon që të marrë një shumë gudzim dhe të zjedhë, më të mirën prijetën e ti, sepse ujorët janë të menëshur dhe lider dhe nuk kanë kohë të argjën kotë, por duan jenë në punë, ku ata mundohen përse mirëje. Në në botën sentimentale, Do të ketë një surpriz në madhe në datën 25 djetor që ta është shfajshor dhe kjo lidhet me një udhëtim shumë romantik, që i shton akoma dhe më shumë gëzim dhe e pasion jetës të tyre familjare. E ndërsa ashenja e pest, peshqit. Peshqit janë shenja më me fatë sëpsa ta kanë patur një problem ligjor dhe e kanë zidur shumë shpejt, një qështë i ligjore që ka të bëmë me botën profesionale do të kenë një gëzim të madh nga data 10, 12, 24, me mundësi që janë ditët që janë përjetuar deri tani, por nëse ju i keni përjetuar këto gëzime, duhet të komentoni në kanalin tonë në YouTube.